Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Durrësi vjetër ka humbur krejtësisht identitetin e tij qytetar. Kjo është vërtet për të ardhur keq, pasi gjendja aktuale e rrugëve dhe rrugicave të Durrësit të vjetër është katastrofike. Ato janë pa ndriçim, pa gjelbrim, plot gropa dhe të mbuluara nga telat dhe kablot. Lagjet e vjetra të qytetit me të cilat dikur krenoheshin dursakët e vjetër, sot janë harruar plotësisht. Durrësi I vjetër është ai që po harrohet dhe po vdes dal nga dal në saj të indiferencës së pushtetit. Ky është mendimi I qytetarëve dursak, të cilët nuk ngurojnë të drejtojnë gishtin tek fajtorët, që në këtë rast janë pushteti dhe keqeverisja e tij. Këto pamje janë ato të rrugicave të Durrësit të shekullit të 21. Rruga e dikurshme Kumini, Krenaria dhe një herazi, simboli I madh I qytetarisë dursake, është e mbytur nga të çarat, gropat. Pa pastërtit, kafshët e ndacake dhe telat e lloj-lloj instalimeve. Në këtë realitet, fjalët qytet dhe qytetërim duken mjaft të largëta, pavarësisht faktit se jemi vetëm 100 metra larg sheshit të betonizuar Liria, ku po hidhen miliona euro të taksapaguesve dursak. Ky qytet I lashtë është paraqit tash I këto kohët e fundit I betonizuar, një kohë kur mund të thuhet pa frikë që është qyteti marimangave, Në lidhje me linjat elektrike, linjat telefonike, kablorit, etjera, etjera. E gjitha kjo është si pasojë e mos qëllimit mirë dhe fisnik të qytetarisë të Vendjush Dakos ndaj qytetarisë dursake, ashtu siç e ka, ashtu siç e ka nisë, edhe ashtu ta mbyllim me atë turp, duke pa këto lagje kaq të vjetra, të lagje plot kujtime të bugra, të lagje të pashtrume të grupë. Me gropa, me shumë papastërtina, gjithë cilën e vërtan katër ciprisht dhe të fakt. Shumë keq, për zote në shumë keq. Ne jemi përsharojnë për buk, pisliku, në kazaptuja, si që shifë një gure, dreqe, shejtan, nuk bëhet fjalë. Se që bëjnë këta, nuk e di këta qërë e të artë sot. Nuk e di asun. Shumë e keqë, jërë zakonisht e keqë. Do të rrugullohet, gjithë rrugë, po të shikojsh ka kanale, po se të t'hape, gjithë gjë. Jashtë zakonisht katastrofe keqa është. Pak metra më largë, po hidhen miliona euro të kësheshi Liria, si u duket kjo zgjedhje? Jashtë zakonisht keqa, se s'kishtë nevoj mu hedhën kaq miliona euro atje. Do t'hidhen kejnë rrugë dhe parrugullume, ja atje ku rrinë pushtetartë. Ketë më shumë siguri, rrugët jenë më kushe më të mira. Pa tjetë. Pa tjetër të regulojnë edhe ku të gjesh më mirë të vijë puna. Për fatë keqë, këto rrugë dhe rrugica sot janë pa ndryqim, pa gjelbërim, plot me kafshë ndacake e të tjere elementë dëmshëm që e kanë shpërfituruar atë zonë, me të cilën dikur dursakët krenoheshin. Problematika që shfaq Durrësi në infrastruktur vjen në kontrast të plot me investimin për rikonstruksionin e qendrës së qytetit, rrugët e amortizuara gjenden kudo si gjenden kudo edhe mangësitë në rrjetin e kanalizimeve të cilat sillin përmbytjen e zonave të tëra sa herë që bieshi. Ndërkohë për realizimin e një projekti shumë të diskutueshëm për qendrën e qytetit investohen më shumë se 5 milion euro, të ndjekim shënimin ton redaksional. Sheshi Liria së bashku me bulevardin në Durrës, të cilët në fazat të ndryshme të rikonstruksionit të tyre kanë kushtuar mbi 5 milion euro, janë investimi kozmetik më I madh në Durrës në prag të fushatës elektorale. Ekonomikisht I shtrenjtë dhe estetikisht I diskutueshëm, ai nuk harmonizohet as pak me stilin e ndërtimeve tradicionale të Durrësit. Për ndërtimin e sheshit në formën aktuale janë hedhur paratë taksapaguesve dursak, para këto të cilat nuk shkruan në asnjë tabelë, ndonse çdo kantier e ka të detyrueshme këtë gjë. Shatërvani I bukur me pisha gjysmë shekullore nuk ekzistojnë më. Në vend të tyre, gjendet një lloj piste e bardhë dhe mbjell me palma egzotike në një qytet ku egzotik nuk janë as njerëzit, as veshjet dhe as shijet. Ndoshta duke përjashtuar këtu shijet e bashkisë, e cila bëri divorcin përfundimtar me Shatërvanin. Ky I fundit ishte një objekt me të cilin godina e bashkisë harmonizoi mjeshtërisht nga ngjyra, historia, koha e ndërtimit dhe firma atyre që e kishin ndërtuar. Mjeshtrit më të mëdhej të arkitekturës shqiptare, jo vetëm Dikush thot se sheshi I sotëm I ngjan një hipodromi me shumë korsi, me gjitha të, si do që të jetë pamja e ti, apo cili do qoftë funksioni I ti, fondet e shpenzuara për këtë projekt janë në kontrast të plot me nevojat që qyteti ka,
ku janë të shumta rrugët plot gropa e baltë, ku të panumërt janë kanalet e bllokuara që shkaktojnë përmbytje e që thërrasin për ndihmë. Këtë vit lëvizja e turistëve drejt zonave bregdetare të vendit do të jetë edhe më e lehtë pas përfundimit të punimeve në rreth rrotullimin e Shkozetit në Durrës. Vënja në funksion e mbikalimit do të lidh drejt për së drejti autostradën Durrës-Tiranë me rrugët drejt jugut të vendit, pa shkaktuar probleme në qarkullim për qytetin e Durrësit. Punimet në këtë vepër janë inspektuar sot nga ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmonda Gjinasto, i cili tha se mbikalimi do të jetë gati në fund të këtij muaji. Rreth rrotullimit Shkozetit, një nyje kjo që lehtëson lidhjen e drejtë për drejtë autostradës Durrës-Tiranë me rrjetin rrugor drejt jugut dhe lindjes së vendit, pritet të përfundojë në fund të këtij muaji. Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmonda Gjinasto ishte i pranishëm sot për të inspektuar vijimin e punimeve në këtë kantier. Sipas tij, punimet në këtë vepër do të përfundojnë së shpejti. Secila vepër ka sigurisht kalendarin e saj të punimeve. Mund të them që kjo vepër këtu do të përfundojë në fund të këtij muaji, në fund të muajit mars dhe pikërisht jemi duke parë punimet përfundimtare që janë duke u realizuar me qëllim që të jetë një vepër jo vetëm funksionale siç është, në fakt, por të ketë edhe aspektet estetike ashtu siç duhet. Rreth rrotullimi është pjesa më e rëndësishme e gjithë bypassit të Shkozetit që shtrihet nga autostrada Durrës-Tiranë deri në Plepa, duke anashkaluar rrugën e plazhit. Ndërtimi i bypassit afro 7.5 kilometra i gjatë është i rëndësishëm për të nxitur qarkullimin, por pa ndikuar negativisht në zonën bregdetare turistike. Bypassi filloi së ndërtuari në vitin 2009 duke përdorur fondin prej afro 13 milion euro të akorduar nga fondi Kuvajtian. Përfundimi i rreth rrotullimit pritet të lehtësoj edhe lëvizjen e turistëve drejt zonave bregdetare të gjithë vendit. Aktiviteti sotëm në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit ka mbyllur siparin e atmosferës festive të 7 marsit. Në kampusin e ri universitar në spital, dhjetra student me punimet e tyre artistike, plot pasion dhe përkushtim, arritën të transmetonin mesazhin e fortë të respektit dhe dashurisë ndaj mësuesve të tyre. Universiteti Aleksandër Mojsiu i Durrësit e ka festuar në një mënyrë krejt të veçantë festën e 7 marsit, për mes artit, krijimtarisë artistike dhe pasionit për t'i dhënë formë të bukur objekteve dhe sendeve të ndryshme, është transmetuar mesazhi i madh i respektit dhe dashurisë ndaj mësuesve dhe pedagogëve. Ekspozita e titulluar 7 marsi në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit vjen e përgatitur nga studentët e masterit nën kujdesin e profesoreshës Fioralba Satka, koordinatore për artin. Jemi mbledhur këtu për të festuar ndryshe 7 marsin në mjediset të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës. Studentët e masterit për ciklin e ulët kanë përgatitur një buqet për të gjithë pedagogët dhe për të gjithë studentët e tjerë në kuadër të sensibilizimit të kësaj dite dhe të gjithë atyre që janë aktorë në mësimdhënie. Të gjithë universitetin njohin si mësuese me artin figurativ. Studentët master mësuesi arsimi fillor me materialet të ndryshme kanë përgatitur këto buqeta, dhurata për mësuesi dhe nëna të tyre për festat 7 mars. Kjo ekspozit solli një 7 mars ndryshe nga të tjerët. Në këtë takim artistik pati shumë të ftuar, të cilët u shprehen me vlerësime të larta për punimet plot pasion dhe fantazi. Do të vëmë të tjera informacione. Futbollistët 19 vjeçar të UTS së Durrësit tashmë në drejtimin e një trajneri të ri synojnë një ndër katër vendet e para në tabelën e renditjes për të marrë pjesë në ndeshjet finale të kampionatit kombëtar të futbollit. Drejtimin e këtij ekipi tashmë e ka marrë ish futbollisti i njohur dursak Lutfi Sejdini, i cili krahas rezultateve premton edhe nxitjen e talenteve të reja në futbollin e qytetit bregdetar. Drejtimi i të rinjve të Teutës tashmë i është besuar një emri të njohur të futbollit dursake, pikërisht Lutfi Sejdinit. Ishte futbollist i Teutës në vitet 80, i cili vjen në këtë detyrë duke zëvendësuar trajnerin italian Gino Gargano, që prej muajit nëntor të vitit i kaluar ishte në krye të rinjve dursak.
Në fakt, Lutfis Edini edhe më parë ka qenë pjesë e Akademisë të UTS, ku ka drejtuar disa ekipe të grumoshave të ndryshme, ku para se të vinte në këtë detyrë, ka drejtuar edhe ekipin e grumoshës nën 15 vjeç. Në një prononcim të tij për televizionin Adrianet, Lutfis Edini shprehet se skuadra ka futbollist mjaft cilësor, ku me disa prej tyre ka punuar edhe më parë si trajner në grumoshat e vogla, ndërkohë që shprehet optimist për të ardhmen e kësaj skuadre. Ne kemi qenë gjithmonë tek Akademia e UTS, kemi vite që jemi këtu dhe punojmë me moshat. Unë kam pas fatin që kam punu me moshat 17 vjeçare, edhe ke ekipi trive. Ky brez që u këthujmë ke ekipi i trive, ky brez ka qenë grupi jonë me U17-ën, ka qenë një ekip shumë i mirë, përveç mungesave që ka një 3-4 lojtarë, që ka një jashtë shtetit, gjithë grupi tjetër është në ekip. Qëfar premton ky ekip? A kemi futbolist cilësor? Tu kemi 5-6 futbolist e janë shumë cilësor, mund t'jen nga lojtarët më të mirë të klubeve këtu, se njohim shumë mirë këto moshat, njohim shumë mirë në për futbolist e Vllaznisë, Partizani, Shkodrës, që mani që për lojtar, ekipi jonë ka lojtarë shumë të mirë cilësor. Vetëm duhet i qik disiplina dhe edhe stërvitja qik më e mirë. Si shikoni vazhdimin e kampionatit nga ana e Teutës, a ka një objektiv Teuta e të rinjve? Objektivi jonë është të hymke në play-off, në 4 shumë në të mirë, dhe themi se të darim. Ndërkohë, në krahë të ti, si pjesë e stafi teknik, do tjetë edhe një tjetër emër i njohur i futbollit dursak, ish portieri i shquar i Teutës në vitet 90, Gjevajir Kaplani. Aktualisht, pas 19 javëve kampionat, të rinjit e Teutës rendite në vend të 5 me 29 pikë të grumbulluara. Ndeshja e radhës për këtë ekip do tjetë ajo kundër Vlorës, që do të luat të djele në aneksin qëndëror pran stadiumit Niko Dovana. Partia Demokratike ka kallëzuar penalisht ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Artan Didi, duke i akuzuar ata për shpërdorim detyre dhe fshehje krimi. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, pasi ka dorëzuar kallëzimin penal në prokurorinë e përgjithshme, ka deklaruar se Tahiri dhe Didi për 6 muaj me radhë nuk ndërmorën asnjë veprim ligjor, ndonse ishin në djeni të porositjes së vrasjes së dy deputetëve, Tom Doshi dhe Mhill Fufi. Ministri i Brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit kallëzohen penalisht për shpërdorim detyre, pengim të zbulimit të së vërtetës dhe mos kallëzim krimi, të gjitha këto në lidhje me skenarin e porositjes së vrasjes së dy deputetëve, Tom Doshi dhe Mhill Fufi. Në fakt, për këtë rast, deputeti Doshi ka akuzuar drejt për së drejti kryeparlamentarin Ilir Meta. Kallëzimi ndaj Sajmir Tahirit dhe Artan Didit është depozituar sot në prokurorinë e përgjithshme nga Partia Demokratike. Sipas sekretarit të përgjithshëm të Demokratëve Arben Ristani, ministri i Brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit janë vënë në dieni për ngjarjen e rëndë dhe për 6 muaj me radhë nuk kanë ndërmarrë asnjë hap ligjor. Partia Demokratike dorëzoi sot në prokurorinë e përgjithshme një kallëzim penal ndaj ministrit Brendshëm për veprën penale të shpërdorimit detyrës dhe për një sër veprash të tjera si pengimi për zbulimin e së vërtetës apo mos kallëzimi i krimit, patjetër një ngjarje e denjë për këtë band që kemi në pushtet. Inkurajojmë prokurinë e përgjithshme që të ngrihet në nivelin e duhur, ashtu siç i takon një prokurie të një vendi demokratik dhe të shmanget nga presioni dhe tensionet politike dhe interesat politike. Do t'i njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Përmes librit Na vran rrugës, por jo rrugën, autori Hysni Gjevori tregon kalvarin e vuajtjeve të familjes së tij gjatë dekadave të regjimit komunist. Duke marrë shkase dhe nga fakti se për shumë vite me radhë, autori ka shërbyer si mësues, Biblioteka Publike e Elbasanit dhe Komuniteti i Shkrimtarëve kanë organizuar një takim ku janë vënë duke vlerat e veprës së tij si një përpjekje për të mos harruar historinë.
Në bibliotekën publike Shemal Baholli, krijuesit e Elbasanit dhe nxënësit e shkollave të mesme promovuan librin e autorit Hysni Gjevori. Ky libër është një autobiografi e familjes së autorit dhe në qendër të tij paraqiten vuajtjet e kësaj familje dhe të vetë autorit gjatë regjimit komunist. Libri titullohet Na vran rrugës, por jo rrugën. Në brendësi të tij, autori Hysni Gjevori shprehet se ai u rrit në kujdesin e nënës së tij sa dete, së bashku me nëntë fëmijë të tjerë, ndërsa i kreu studime në qytetin e Peqinit në vitin 1958-1962. Për motive politike nuk u lejuan nga sistemi komunist që të ndishte studimet universitare, ndaj shërbeu mësues në fshatrat e zonës së Shpatit dhe Shes të Peqinit për një periudhë 4 vjeçare. Në referimet e tyre autorët elbasanas vlerësuan librin e parë të autorit, pasi brenda tij përshkruajnë qartë rruga e vështirë dhe plot përpjekje e familjes Gjevori. Ka një titull shumë poetik edhe shumë filozofik, me një nën tekst tepër të thellë. Nuk mund të vazhdonte jetën më tej, siç duke paralizuar këtë pengun që ai ka pasur në vetvete, që shka të paktën ta shkruaj edhe një libër. Dhe besoj, përveç kënaqësisë që ndjen si autor, ai është i lumtur dhe është i përmbushur tashmë në vetvete që më së fundi e kreu dhe i detyrim. Autori i librit Hysni Gjevori pasi falenderoi krijuesit e pranishëm në promovim, u shpreh se libri i tij i parë është një nxitje për të vijuar rrugën e krijimtarisë dhe për të sjellë sa më pranë lexuesve jetën dhe aktivitetin e bashkëqytetarëve të tij në Peqin. Jam shtyt të ta bëj këtë libër e kishte si një barr, si më thënë, ose borx të trungut të familjes, sidomos për etrit që janë prehen në këtë qytet. Dhe në fillim me lindi ideja për të bërë qytetin. Pastaj fillova, kur mbarova qytetin, fillova hasëm të tërgoj ku a kam trullin dhe fisin tim. Por këtu njerëzit mungojnë të parët, se janë të vararë, dhe u dutorova pastaj që të bëj dhe këtë libër. Edhe të rinjtë e pranishëm në ceremoninë promovuese, paraqiten vlerësimet e tyre për autorin dhe librin e tij. Do të njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Përmes librit Na vran rrugës, por jo rrugën, autori Hysni Gjevori tregon kalvarin e vuajtjeve të familjes së tij gjatë dekadave të regjimit komunist, duke marrë shkasë edhe nga fakti se për shumë vite me radh autori ka shërbyer si mësues. Biblioteka Publike e Elbasanit dhe Komuniteti i Shkrimtarëve kanë organizuar një takim ku janë vënë duke vlerat e veprës së tij si një përpjekje për të mos harruar historinë. Gjimnazistët e Pjetër Budit në qytetin e Burrelit zhvilluan sot një aktivitet festiv kushtuar ditës së mësuesit, 7 marsit. Aktiviteti organizua nga stafi pedagogik, drejtoria e shkollës dhe qeveria në zonësve. Aktiviteti nisi me një video montazh të përgatitur nga gjimnazistët e më pas me këngë të kënduara nga të rinjtë. Aktivitetin e përshëndeti edhe drejtori gjimnazit e Qemal Sula. Me jepni rastin, t'i uroj gëzuar 7 marsin, të gjithë mësuesve në sallë, të gjithë mësuesve të rrethit matit, të gjithë mësuesve brenda dhe jashtë vendit, duke ju uruar shëndet, mbarësi, suksese në detyrën e tyre fisnike mësues. Aktiviteti vazhdoi më tej me numra të ndryshëm artistik të përgatitur enkas për këtë ditë. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Kriza ekonomike ka sjellë mbylljen e aktivitetit të mjaft bizneseve në rajonin e Puljas, duke shkaktuar edhe daljen pa punë të mjaft njerëzve. Por me qëllimin që kriza të shkaktoj sa më pak dhimbje, sindikatat dhe autoritetet lokale në Bari kanë arritur një marrëveshje me një nga ndërmarrjet më të mëdha të zonës, duke u shpëtuar vendin e punës së 10 personave.
109 mujet punëtorë të hipermarketit Auchan në Bari nuk do të përfundojnë në mes të katër rrugëve. Zgjidhja është gjetur pas tratativave të gjata mes administratës së kompanisë punëtorëve dhe sindikatës që i përfaqësonte ata. Disa prej tyre do dalin në pension dhe kompania do të marrë përsipër të gjitha shpenzimet e nevojshme. Ndërkohë, një pjesë do të paguhen për 2 vjet e do të jenë në listën e pritjes së vetë kompanisë nëse hapen frontet e reja pune, ndërsa më shumë se gjysma do të punësohen brenda vetë kompanisë por në pozicione të tjera. Kompania franceze Auchan është një ndër kompanitë më të mëdha në botë në sektorin e tregtisë me pakicë dhe është prezente me hipermarketet e saj në 15 vende të ndryshme, duke punësuar afër 270.000 njerëz. Vetë natyra e biznesit bën që në këto hipermarkete të punojnë një numër i madh njerëzish njëherësh. Paga që ata marrin nuk është shumë e lartë, por në këto lloj biznesesh punojnë personat më të pakualifikuar, duke e bërë kështu të vështirë gjetjen e një pune tjetër për ata. Hipermarketi Auchan në Bari u mbyll për shkak të krizës ekonomike, e cila uli blerjet e konsumatorëve në nivele drastike, por mbyllja do të kushtonte shumë familjeve që vareshin nga të ardhurat e punës në këtë ndërmarrje. Me ndërhyrjen e autoriteteve lokale në Bari dhe me asistencën e sindikatave, punonjësit u larguan të kënaqur. Ata nuk do të hidhen në mes të rrugës. Pjesa dërmuese do të stabilizohen në vende të tjera pune brenda ndërmarrjes, ndërkohë që për pjesën tjetër u ra dakord për një zgjidhje të pranueshme, e cila nuk do t'i dëmtojë familjet e punëtorëve. Autoritetet ruse kanë ndaluar dy persona si të dyshuarit kryesor për vrasjen e liderit opozitar Boris Nemtsov, pavarësisht pretendimeve të figurave kryesore politike të opozitës për përfshirjen edhe të presidentit Vladimir Putin në këtë vrasje, ky i fundit është duke udhëhequr personalisht hetimet të cilat sollën edhe arrestimin e dy personave. Kur mbushën pothuaj më shumë se një javë nga vrasja e kreut të opozitës në Rusi Boris Nemtsov, tashmë dy persona rezultojnë të ndaluar për vrasjen e tij. Ato janë arrestuar nga autoritetet ruse si të dyshuar për vrasjen e kreut të opozitës. Kreu i Shërbimit të Sigurimit Federal Aleksandr Bortnikov njoftoi se Anzor Gubashev dhe Zaur Dadayev u arrestuan të shtunën, duke shtuar se për këtë ngjarje është informuar edhe presidenti i Rusisë Vladimir Putin. Bortnikov nuk ka dhënë më tepër detaje në deklaratën e tij të shkurtër bërë në televizionin shtetëror rus, por sipas agjencisë së lajmeve Interfax, arrestimi të dyshuarve erdhi pas gjetjes së makinës me të cilën u krye krimi, gjë e cila çoi më pas edhe në gjurmët e autorëve. Kjo vrasje bëri bujë në të gjithë Rusinë pasi ndodhi thuajse në oborrin e Kremlinit. Ishte vendos kryeministri 55 vjeçar u qelluar për vdekje natën e 27 shkurtit, teksa po ecte me të dashurën e tij 23 vjeçaren modele në qendër të Moskës. Presidenti Putin e dënoi publikisht krimin dhe bëri thirrje për të dhënë fund vrasjeve politike të turpshme në Rusi. Aleksei Navalni, përfaqësuesi kryesor tashmë i opozitës, ka akuzuar Kremlinin për urdhërimin e vrasjes në mënyrë që të pengojë opozitën të shfaqë problemet ekonomike, sociale dhe politike në Rusi. Por nga ana tjetër, të ndryshme kanë qenë pistat e hetimit, hetuesit e kësaj ngjarje kanë paraqitur si pista biznesin e tij apo edhe dënimin e sulmit të Charlie Hebdo në Francë nga Nemtsov. Kritiku më i fortë i Kremlinit u varros të martë në nderimin e mira ruzve të pranishëm në ceremoni. Në prag të përvjetorit të parë të zhdukjes avionit malajzian me 239 persona në bord, Ministria e Transportit e Malajzisë ka njoftuar se kërkimet nuk kanë ndaluar dhe se avioni do të gjendet në ujrat e Oqeanit Indian. Avioni kompanisë ajrore malajziane u zhduk pasi ishte nisur nga aeroporti i Kuala Lumpurit me destinacion Pekinin. Shumica e pasagjerëve në bordin e avionit ishin kinezë. Rilindin shpresat të reja për gjetjen e avionit Malaysia Airlines, i cili u zhduk pikërisht më 8 mars të vitit të kaluar me 239 persona në bord. Ministria e Transportit të Malajzisë është shprehur ditën e premte se ka ende besim se avioni i shoqërisë Malaysia Airlines do të gjendet në Oqeanin Indian. Leo Tiong Lai tha se autoritetet e Malajzisë nuk kishin fshehur asnjë informacion deri tani në lidhje me fluturimin MH370. Ai bëri me dije për BBC se kërkimet për avionin i cili u zhduk gati një vit më parë me 239 njerëz në bord do të vazhdojnë. Fluturimi MH370 i Malaysia Airlines u zhduk pasi ishte nisur nga aeroporti i Kuala Lumpurit më 8 mars me destinacion Pekinin. Nga ana e saj, Australia po udhëheq një ekip ndërkombëtar të kërkimit në jug të Oqeanit Indian, rreth 1600 kilometra larg brigjeve perëndimore të kontinentit. Policia Malajzisë thotë se ata ende po hetojnë nëse zhdukja e avionit ishte e qëllimshme, por nuk kanë zbuluar ndonjë detaj deri më
tani i cili mund të çojë te kjo pistë. Më herët gjatë këtij viti qeveria malajziane deklaroi avionin të humbur me të gjithë pasagjerët në bord, duke lajmëruar edhe nisjen e procesit të kompensimit për familjarët e tyre. Por ministri i transportit lajmëroi nisjen sërish të kërkimeve, një vendim ky pas ankesave të shumta të familjarëve për neglizhencë nga ana e autoriteteve dhe gjithashtu pas akuzave të tyre për fshehje informacioni. Shumica e pasagjerëve në bordin avionit të humbur ishin kinez. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër, ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.